Aaaa, që të sa mire bune që të pytje, bravo të ku. Max Bori, ja, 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 shumë që aty, e vishë një qene. Qene, bol ke full ti, mon. Para se me me anis kjo, kur ka thunë që ashtu, unë i kom thunë jo. Nuk fulli, nuk fulli. Unë i kom thunë jo, edhe janë kamerat. Nëse më gënë mu, mos se bën qatë sen, ki tjera mënyra. Kështu ka full me ty? Jo, jo, vishë po të kalëzaj, a vete, po të kalëzaj. Unë nuk veta. Se kjo po përtet. Edhe i kum thonë ju me po qasi sene. Ju ti kush po të veti, une po të kalëzaj. Po, une nuk thash ti që i këto, une nuk thash ti. Jo, jo, vishë po të ka, prit, se ka shumë sene me kalëzuk. Qere, një skrejt qaj që ka ndodhë, po. Në regullo, kjo, ato të vetë, nuk ka me fulli. Nuk ka, për e jam ka fulli. Zuti rëzë të qëto se më duash. E vërtet. I ka thonë edhe kë, ma. I kemi thonë apet, ma. A jam të thonë dishka? Nuk e ndoj. Po, po, vish të kalëzaj. Ka dalë se këtu ka shumë sene që du të mu kalëzu. Se këtë jo në tupu ka padaja këto. Edhe në fund, para se me orë kjo me të njëre, ka orë që kjo Arioni, të na, edhe kemi veç atë në duhet atje ma ka bujnë atë e tritë një anisë. Kur? Te! Kamera atë janë që atë! Së porrem! Kur? Së porrem! Pasha, këni ro me flejtë, ta e ka njësë. Qatë të po të zuzi këtë qena atë e pritë qëta është i mu konë? Rem kur! Rem kur! Rem kur! Kamera atë janë! Je ullë mes më! A janë kamerat! Edhe atë janë! Le! Le! Morët dhëtë më torë! Le! Kamera atë janë! Morët dhëtë më torë ty! Uor! Edhe nga ka vi... U asë lidhës ku po të qatë të në të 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 po këthena po bje me flej, se nuk e kom shtion, me pas shtion i shkonë ndryshe. Unë nuk shtik si sane, kur njetë nuk bëj. I kom thonë zbën, për hitë moshës, për hitë shumë saneve tjera. Nuk kom kangu, be buri dheut. Sun kangu. Edhe unë e hi, sulmun, ama spori për asoja aty që mi hapë sytë, tani këti tjetër, tani 20 vetave, pa bu kur gjo. Edhe thëmë, biu bëj beqë, nuk po fa jem, se nuk kom të bëj kur gjo, me këtë punë, edhe e ka që njerin, do me thonë, ullurima e qëtina dhe asojnë ato bërtitë.